Që thamë është një operacion i cili vjen nga BKO-ja, SPAK-u dhe nga DEA Amerikane, një operacion i cili bëhet fjalë për zbulimin një laboratori për përpunimin e kokainës. Do të flasim pikrisht për këtë çështje për të mësuar detaj më të fundit se ku është përqendruar aksioni, sa kohë ka që po punohet për këtë aksion. Të ftuar në studio kam kolegen Keti Banushi. Keti, më mbroma. Kush janë të dhënat Keti që vinë kryesisht nga institucionet e drejtësisë për këtë? Është një operacion i cili ka 3 muaj që ka nisur të hetohet nga ana e prokurorit Adnan Xholi, është një nga prokurorët e SPAK-ut që i cili kandidon dhe për kreun e prokurorisë së posaçme, një operacion i cili fillimisht është ka patur një person të dyshuar, por prokuria e posaçme nuk ka ndërhyrë në atë moment, deri në momentin ditën e dieshme që numri i personave që do të përfshirë në këtë aktivitet kriminal, të paktën sipas prokurisë nga përgjimet ka dalë që është mbi 10. Në këtë moment kanë ndërhyrë, janë nxjerrë urdhat e arrestit nga prokuria e posaçme, të cilat janë duke u ekzekutuar. Nga informacionet që kam, sapo kam pikërisht prokuria e posaçme do të dalë ditën e nesme me një njoftim zyrtar, është gjetur sasi e lëndës narkotike e me përzierës. Pra, ka sasit lëndës narkotike, por duhet në bërë dhe ekspertizat se lojnë e përzierjes, lojnë e përzierësi të më thënë që është të lënda narkotike. Pra, ne quhet laborator që për në aty sile i lënda narkotike dhe më pas lënda narkotike mund vije përzira apo e shkrirë në disa trupat tjerë dhe përpunohet në këtë laborator. Pra, ka prej 3 muajsh që laborator ishte në vëzhgim dhe nga një person i cili është parë fillimisht ose ka pas informacion, numri i personave ka shkuar mbi 15 që kanë pas djeni dhe ky ka qenë momenti që prokuria e posaçme ka ndërhyrë. Ata nuk japin një informacion pasi duhet të ekzekutojnë të gjithë urdhër arrestat që ata kanë nxjerrë, ndërkohë që është një operacion që është në zhvillim e sipur dhe çdo gjë është bërë me metoda speciale, pra kanë qenë në përgjim si përgjim ambiental dhe përgjim telefonik, por ka pasur dhe shumë vëzhgime në teren në lidhje me këtë operacion në mënyrë që personat e përfshirë të jenë të identifikueshëm që në momentin që prokuria e posaçme dhe BKO-ja dhe policia e shtetit të ndërhynte. Keti, deri në këto momente të paktën nga sa me burime ke folur apo ke marrë informacion, për këto 15 urdhër arreste, bëhet fjalë për emrat të cilët janë të njohur në botën e krimit, të emrat të cilët personi, të paktën një person, njëri prej personave i cili ka qenë në vëzhgim, është një person që njihej në botën e krimit, dhe, siç e theksova dhe më herët, ky person ka qenë të paktën në vëzhgim të prokurisë posaçme që merrej me këtë aktivitet, por duke dashur të kapin rrjetin, pra prokuria e posaçme në këtë moment mund të them që ka vepruar atë që kemi kritikuar në operacionet të tjera që nuk është kapur rrjetin, në këtë moment ata kanë patur në vëzhgim me gjithë rrezikun e madh që mund të dilte si informacion, e kanë pasur në vëzhgim prej 3 muajsh në momentin që janë bërë mbi 10 persona, pra mbi 10 persona që kanë pasur DNA dhe kanë hyrë dhe janë parë në laborator, atëherë kanë ndërhyrë për arrestimin e tyre. Pra, thashë është operacion në zhvillim dhe nga informacionet që kam dhe nga kontakte që kam patur në lidhje me të dhënat e fundit, të pak në zyrtarisht më shtën nga prokuria e posaçme që do dalin nesër me një deklarat pasi janë ende në zhvillim e sipër të operacionit për arrestimet e gjithë personave. Por, sasi e lëndës narkotike është kapur, por ende nuk ka informacion se sa është ajo sasi dhe cili është lloji përzierësit, pra çfarë ndodhte me këtë lëndë narkotike që vjen në këtë, mund të thuat ashtu që në laborator. Duket paktën nga informacionet e para fakti që flitet për kryesisht plera kimike, pra një drogë e shkrirë në plera kimike e cila do të përpunohet, duket se nuk bëhet fjalë për linjat të cilat në fakt shpesh herë janë kthyer në lajm të këporti Durrësit që vinë nëpërmjet bananave, apo mund të themi që mund ishte një laborator i cili mund ishte përqendruar shumë rrugë. Atyre, si që dihet dhe si që kemi raportuar dhe më herët ka pasur shumë raste që trafikantët po gjejnë të tjera mënyra për të futur sasinë e lëndës narkotike. Megjithse në portin e Durrësit janë kapur shumë sasira të mëdhaja, por fakti që në shumë herë në atë ati janë rritur kontrollet, ndoshta i ka bërë që të gjejnë mënyra të tjera të
të futjes së lëndës narkotike. Gjithsesi, kjo është njëri nga rastet, kemi pasur dhe raste të tjera, domethënë që janë përdorur dhe përveç plerave kimike dhe lëndë të tjera, siç kemi pasur dhe vajin e palmës disa vite më parë, nëse ju kujtohet. Pra, kjo është një nga metodat që është përdorur. Gjithsesi, them që fakti që prokuria e posaçme ka 3 muaj që e ka në vëzhgim këtë laborator, tashtu quajtur, dhe tashmë ka të provuar që të paktën mbi 10 persona janë në këtë aktivitet, e ka bërë që ndoshta në ndryshim ka herët e tjera, ka informacion të plot dhe ka prova për këtë rrjet të madh që do të jetë rrjet më i madh se sa ata që janë parë në këtë laborator. Këti do shkëputemi për pak momente, do shkojmë një lidhje të drejt për drejt me kolegun Edison Vatnika. Edison, më dëgjon? Po, Veres. Edison, kush janë dhënat e fundit që vinë kryesisht nga policia për aksionin në Fier? Atër, për ta saktësuar, gjithë operacioni nuk ka ndodhur në Fratër, por në Frakull të Madhe. Në fakt, ka pasur një ngatrim mes destinacioneve përsa i përket edhe vendodhjes kësaj lëndë narkotike. Po bët një tjetër operacion në fakt, i cili dyshohet paktën të jetë njëti operacion, pra për rreth asaj zone është bëhet fjalë për banesën, një banesë e cila është në kontroll tashmë nga ana e policisë, ku janë gjetur disa thas me ple kimik që dyshohet, pra ple kimik pra që përdorëshin për të fshehur dhe lëndën narkotike, ku dyshohet në fakt që ishte fshehur dhe sasia lëndës kokainë. Bëhet fjalë për banesën e ish kryetarit të njësisë administrative Frakull e Madhe, Viktor Çernavakut, e cila tashmë sipas dëshmisë së tij, paktën para hetuesve të dhënë drejt për drejt, thuhet që këto thas, rreth 200 thas, janë gjetur në oborrin mbrapa banesës së ish kryetarit të njësisë, pra dhe ka dhënë deklaratën që nuk ka lidhje me to, dhe sigurisht tashmë duke që policia ka marrë me kamion të policisë duke i ngarkuar për t'i dërguar më pas për policisë shkencore për ekzaminim. Sigurisht tashmë duke që kemi një përfshirje më të gjërë të këtij rrjeti të trafikuesve edhe të përpunimit të lëndës kokainë, po ashtu bëhet me dije në fakt që dy shtetas të huaj paktën dyshohet që t'jenë arrestuar, pasi dyshohen që janë personat të cilët kanë përgatitur dhe janë ato personat të cilët janë të aftë për përgatitur dhe për të përzier lëndën narkotike kokainë. Sigurisht për të nisur edhe nga gjithë itinerari, ato kanë zgjedhur paktën trafikuesit, kanë zgjedhur portin e Tivarit, pasi duhet thënë që edhe në rast të fundit të portit të Durrësit të kapur, sigurisht është rritur dhe vigjilenca në këtë port që prej ardhes së drejtorit të ri të policisë së Durrësit. Në fakt ka pasur kapje të lëndëve narkotike, parave të padeklaruara, pra janë rritur vigjilencat në portin e Durrësit. Për këtë arsye është zgjedhur porti i Tivarit, por është ende e paqartë si një sasi kaq e madhe kokainë të jetë futur brenda territorit të Republikës së Shqipërisë në pika të kalimit kufitar dhe të mos jetë pikasur edhe nga këto doganierë, të cilët kanë për detyrë verifikimin e imtësisë të çdo sendi të cilët futen në Republikën e Shqipërisë. Sigurisht pas futjes në pikën e kalimit kufitar, ato janë zhvendosur pikërisht në Frakull të Madh, aty ku ka nisur edhe përpunimi i kokainës. Mirë, Edison, faleminderit. Mirë, do të rikthehemi në studio. Keti, duke parë të gjithë këto çfarë po ndodhin, duke parë po themi arrestime, duke parë një farforme gjetje të ngarkesave të mëdha të kokainës në portin e Durrësit, por edhe laboratore siç ishte disa vite më parë ai i Elbasanit, pra në Elbasan, në Xhibrak të Elbasanit, sot kemi një laborator tjetër i cili duke se është në Fier, a mund themi realisht që Shqipëria është kthyer në një ndër rrugët kryesore, po themi, të furnizimit të Europës me drogat forta? Nëse mund ta themi dhe mund mos ta themi që është Shqipëria ajo, por këto janë, kryesoria është që ka gjithmonë tendenca që të krijojnë të tilla laboratore në Shqipëri, dhe nuk është hera e parë siç ka ndodhur. E rëndësishme është që të paktën prokuria e posaçme në këto momente ka punuar, mendoj, me profesionalizëm në faktin që këto laboratore të ashtu quajtura
I ka zbuluar dhe mund të ka zgjeruar si rallë në njerë se kemi parë Everest që është kapur një person ose është kapur shoferi një kamioni dhe ka ndaluar aty operacioni. Në rastin konkret, nga informacionet që kam, është më e gjërë rreti. Nuk kemi thjesht një shofer kamioni që transporton në lëndë narkotike apo është kapur rastësisht nga skaneri, por kemi një operacion i cili duhet theksuar që është edhe me ndërkombëtarët, pra jam informacionet e DEA-s amerikane, që është dërguar, është mbajtur për 3 muaj në vëzhgim dhe kemi një rreth më të gjërë, të paktën personash të proceduar ose të arrestuar momentalisht si të përfshirë në këtë operacion. Pra, ajo që ka bërë drejtësia shqiptare deri në këtë moment në raste të kësaj natyre ka qenë fakti që nuk është shkuar asnjëherë tek porositë si të vërtetë të kësaj lëndë narkotike dhe nuk është shkuar asnjëherë te bosat e mëdhenj. Nuk e di në rastin konkret nëse do të shkohet deri tek porositit ose tek ata që e bëjnë që janë kryesorët në këto trafiqe, por fakti që për 3 muaj kjo operacion nuk është zbuluar, sepse kemi pasur disa herë dhe raste që kemi pasur dekonspirime të këtyre operacioneve, fakti që nuk është dekonspiruar pasi është sjellë lënda narkotike dhe më pas është ndërhyrë dhe duke parë dhe personat e tjerë përfshirë. Paktën nga informacionet që kam deri ditën e dieshme, siç më thanë, kishim vetëm një person të dyshuar. Pra nga prokuroria e posaçme. Ndërkohë që pasi është shtuar numri personave që janë të përfshirë në këtë aktivitet, atyre ka ndërhyrë. Shpresoj që kemi vajtur tek porositit, pasi në shumë nga operacionet e tjera dhe shumë nga dënimet i kanë marrë shoferat. Kemi rastin e drogës që është kapur pak vite më parë, që u kap në portin e Durrësit, që një nga shoferat e kamioneve që thjesht e transportoi mallin nga aty për në magazin, është quajtur fajtor, ndërkohë që nuk u shkuar asnjëherë tek porositi kryesor i këtij malli. Pra, nëse Shqipëria është kthyer apo jo, kjo ka diskutim, por ajo që unë shoh, të paktën, është fakti që nëse do të shkohet, duhet arrijet të shkohet me këto hetime dhe me këto struktura që janë ngritur, jo më kohë është ngritur prokuroria posaçme, jo më kohë është ngritur BKH-ja, jo më kohë janë shtuar dhe sofistikuar të gjitha mjetet që mund të ketë në dorë prokuroria posaçme, pra në mënyrë që mos të kemi më arrestime shoferash ose dënime shoferash, por të kemi arrestimet dhe dënimet e bosëve të vërtet në mënyrë që të prihet rruga këtyre trafiqeve, pasi ata përfundon nëse nuk do të kapet personi kryesor, kapet ky laborator sot, nesër mund të jetë një laborator në një vend tjetër. Kjo është ajo që duhet arrijet dhe shpresoj që në rastin konkret, me që kemi një numër të më të madh personash dhe është bërë çdo gjë në vëzhgimin e prokurorisë posaçme dhe të strukturave ndërkombëtare që janë të DEA amerikane që janë të Kedi, duket se ka qenë një tendencë për ta mbajtur sa më të mbyllur për shkak të frikës së rrjedhjes së informacionit. Është ka qenë një gjithmonë problem rrjedhja e informacionit. Dhe në rastin konkret nga informacionet që kam përsërisht nga anë e prokurorisë posaçme nuk donin që të dilte ky operacion pasi derisa ata ta finalizonin, por gjithsesi rrjet informacionin, duke u futur në mes dhe policia e shtetit dhe një problem që ata kanë, ky operacion sërish doli, megjithse mund të them që tashmë kemi personat të arrestuar, por gjithsesi edhe në rastin konkret mendoj që dalja e shpejtë këtij informacioni ka dhe tendencën e rrjedhjes së informacionit, ka dhe tendencën e rrjedhjes së informacionit. Pasi ky nga informacionet që kanë nuk po them, ishte një operacion që pritej të përfundonte ai tërë dhe pastaj të bëhej publik, por gjithsesi rrjedhja e informacionit bëri që të përfundon dhe këtu ndoshta dhe u njoftuan personat që s'duhet të njoftoheshin. Disa kohë më parë, kedi ambasada amerikane njoftoi për pranin e oficerëve të DEA-s në vendin tonë. A është ky realisht një tregues që po kthesh shqetësim drogat e forta për vendin tonë dhe kryesisht jo vetëm për vendin tonë, pasi padyshim që tregu synohet Europa ose një treg më i gjerë? Jo vetëm përfaqësues të DEA-s, por në prokurorinë e posaçme ka dhe të tjera të tjerë ndërkombëtar ose struktura që janë të përbashkëta me shtetet të tjera, të cilat operojnë kryesisht në fushën e krimit organizuar dhe kryesisht te drograt.
nuk është problemi vetëm Shqipëria, ose çfarë është bërë në Shqipëri, problemi është edhe shtetasit shqiptar që janë të përfshirë jashtë teritorit të Shqipërisë në trafikun, trafikut në lëndën narkotike, por edhe në kultivimin e lëndëve narkotike, siç kemi dhe në shumë shtete të tjera. Dhe janë këto nga të paktën nga ato informacionet që ka dhënë prokuroria posaçme dhe në konferenca që ka mbajtur, të vitme të konferenca ku dalin dhe bëhen publike operacionet, janë ato që janë në bashkëpunim me shtetet të tjera, si që kemi rasin me Italinë, madje me rasin me Spanjën, ose në rasin e call centerave, që ishte edhe ky një operacion i cili u zhvillua në Shqipëri, ndërkohë që ishin shtetet e tjera ato që e kishin nisur si informacion. Pra, kemi një bashkëpunim, nuk është vetëm DEA amerikane, në bashkëpunim e prokurinë e posaçme, por kemi edhe të tjera veprime ose të tjera shtetet që janë në prokurinë e posaçme, në ligjbatuese dhe janë përfshirë. Këti sa herë ka aksionet të tila, apo sa herë ka ngjarje të tila, pa dyshim pikpyetjet janë të mëdha. Ajo që farë përndodhë realisht pa më pako më parë për një sërë të madhe, hashashi në Berat, ku kishte një farë forme rrjedhjet informacionit. Edhe sot në këta aksion të rëndësishëm për laboratorin e kokainës, sërish ka frikë për rrjedhje informacioni. A është kjo një tregues që edhe një farë forme guximi i këtyre organizatave kriminale apo grupeve strukturuara për të ngritur laborator ose për të ngritur sera ka që mdhaja për punimi, vjen për shkak të mbështetjes ose për shkak edhe të kapjes policisë, pra një farë forme, një loj garancije që vjen nga organet ligjzbatuese të vendit tonë? Krimi është sofistikuar jashtëzakonisht dhe është më i fortë se policia. Kemi shumë raste të efektive të policisë të cilët janë blerë nga ana e këtyre organizatave kriminale ose dhe shtetas të cilët kanë pasur rekorde kriminale. Dhe nuk është hera e parë që ndodhë, që kemi rrjedhjet e informacionit, madje ata janë shumë herë më para se sa policia e shtetit. Jo më kotë kemi shumë operacionet të cilat dështojnë, ka pasur raste që ka pasur informacion për x person të kërkuar dhe janë bërë disa operacione dhe nuk janë gjetur. Kemi rastin e Tal Oçelës që nuk është gjendur asnjëherë dhe çuditërisht gjenden nga kundërshtarët dhe nuk gjenden nga policia e shtetit. Kjo tregon që kemi një rrjedhje të informacionit. Pra, ka individ në policinë e shtetit të cilët jo më kot kanë dalë dhe aludohet që paguhen me rrogë nga ana e këtyre personazheve. Dhe kjo e ka sjell, kjo është bërë një shqetësim për shumë operacione dhe sado që mbahen, ende që mbahen të fsheta shumë operacione, gjithsesi gjendet në momenti që ato rrjetin dhe në shumë raste kanë dështuar. Mirë, Kedi, duke parë atë çfarë po ndodh, duket një moment i vështirë në kuptimin se po flitet për një seri dosje të bujshme. Nga njëra anë kemi krimin organizuar i cili fokusohet kryesisht në SPAK, pra është struktura speciale e cila do duhet të merret me krimin organizuar. Nga ana tjetër është edhe korrupsioni dhe aferat të cilat akuzon. Çfarë po ndodh realisht me dosjet e bujshme, ato të incineratorëve? Kemi parë që janë shtuar një farë forme akuzat për personazhe të cilat janë të arrestuar politik për incineratorët. Nga ana tjetër duket se ka shumë pak veprime për incineratorin e Tiranës. Atëherë Everest, inceneratori është një dosje e cila po përfundon hetimet, mund të themi të paktën për dy procese që janë nisur. Kemi për inceneratorin e Fjerin dhe Elbasanin, por ky përfundimi i hetimeve tregon një fakt që edhe kjo prokurori dhe prokuroria posaçme deri tani ka shkuar në nivel mesatar. Nuk më themi që ka shkuar në nivel më të lartë. Të krijohet bindja se të gjitha akuzat për incineratorë do t'i mbajnë përsipër Lefter Koka dhe Aqi Blako, si dhe personat të tjerë të cilët kanë qënë pjesë të këtyre të komisioneve të vlerësimit të ofertave. Pra nuk ka shkuar më lartë, pasi ata nuk kanë vepruar të vetëm në këtë proces gjithsesi, dhe ata pretendojnë që, si që ka pretenduar dhe Klodian Zoto në përmjet avokatit të ti, që ka zbatuar ligjin
dhe ka qenë në kushtet e emergjencës mjedisore. Se kush e bëri emergjencën mjedisore, ose si u bë kjo emergjencë mjedisore, ose si u hartuan këto ligje dhe këto gjëra, deri tani në prurin e posaçme nuk kemi informacion, me gjithë se ka zëra që është, janë thirur dhe personat të tjerë, por nuk kemi një akuzë konkrete ose një veprim nga ana e prokurorisë. Sa i të konë, këtyre e flasë për dy inceneratorët, pra Fierin dhe Elbasanit, ditën e sotme, pra Alqi Blako mori dhe një, aku, dhe një mas të dytë, pra dhe një akuzë të dytë, pra edhe Lefter Koka dhe Alqi Blako janë të akuzuar tashmë për të dy inceneratorët dhe nuk është çudi që mund të marrë edhe një mas të tretë edhe për inceneratorin e Tiranës. Po dem sot Fakti, Tirana, ka veprime këtu? Ka veprime, ka persona që merren në pyetje, por dukuria që vjen të rete të tre inceneratorët janë të tre, janë të këta persona të cilët janë të përfshirë në të tre inceneratorët. Duke qenë se janë burrë. Janë të përfshirë në të tre inceneratorët. Pra si në si përfier, në rastin e inceneratorit Elbasanit, ose në rastin e inceneratorit të Fierit në arrestimet e dyta që janë bërë nga ana e prokurorisë posaçme, kemi dy administratorë për të cilët është kërkuar arresti, të cilët janë të inceneratorit të Tiranës. Pra është nisur arrestit me inceneratorin e Tiranës, kemi dy administratorët, por ata nuk janë të paktën për inceneratorin e Fierit, janë thjesht për akuzën që kanë punësuar baban në Alqi Blakos me 6.000 euro në muaj dhe... Pse, vetëm ajo është, realisht për të kuptuar, vetëm ajo është prova që i kanë gjetur Alqi Blakos për ta implikuar në gjithë të histori? Jo, nuk është ajo, kjo është prova që janë arrestuar... Duket se ka një tendencë për këmë të provë. Kjo është prova që janë arrestuar, ose është kërkuar, se nuk janë arrestuar, sepse janë larguar ndërko, janë në kërkim. Që është kërkuar arresti për administratoren e inceneratorit të Tiranës, pasi e cila ka punësuar baban e Alqi Blakos dhe administrator italian, por në këtë incinerator, të cilët e kanë vazhduar kontratën. Pra kjo është ajo që ata i implikon në inceneratorin e Fierit. Por që të ketë arrestime ose veprime të përshpejtuar për inceneratorin Tiranës për momentin nuk ka, nga informacionet që kam. Kjo me argumentin e prokurorve që duan të përfundoj një herë çështjen për dy inceneratorët e tjerë, të cilët kanë dhe personat arrestuar dhe personat proceduar, dhe më pas të vijojmë për inceneratorin e Tiranës. Duket se do jetë një proces i gjatë këtë. Përderisa mbajtin 2 vjet ky incinerator, ndoshta do të kemi edhe një 2 vjeçar tjetër. Por megjithatë tashmë gjërat janë të qarta dhe për prokurorët dhe për deri tani ata janë marrë me dokumentacionin dhe po të shihe materialin e incineratorit të Fierit që mundum të marrim kërkesën e gjykatës, vendosjen e masës së sigurisë. Shihej që ishte punuar nga ana e prokurorëve dhe kjo për faktin që ata kishin mundur, kishin marrë nga doganat materialet për makineritë që ishin futur, kishin marrë në punë nga hotelet, ku kishin qëndruar këta persona, kush i kishte prerë biletat, pra ishte punuar, por fakti që kanë shkuar deri në këtë nivel, deri tani, je pak shpresë që mund të shkojnë në nivel më të lartë. Këti ajo çfarë në fakt ka vëmendjen edhe zhvillimet në SPAK dhe lidhen me kreun e SPAK-ut, çfarë po ndodh në këtë proces? Janë zhvillimet, presim të në 18 dhjetori përfundon mandati kreut aktual, i cili ka një mandat 3 vjeçar dhe pa të drejtë rikandidimi. Dhe mendoj që Këshilli i Lartë i Prokurorisë nuk ka caktuar ende një datë se kur do ta zgjidh kandidatin tjetër, por mendohet mund të jetë data 16, që është ditë e premte. 16 dhjetor. Pra është midis datës 10 dhe 16, por mendoj që mund të jetë më shumë data 16 dhjetor, ku kandidatët do të paraqesin platformat e tyre para Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe më pas po atë ditë do të kemi edhe votimin. Pra do të zgjidhet kreu i ri. Pse një shqetësim i ambasadorës amerikane për këtë proces? Çfarë po luhet realisht? Realisht përdori termin manipulim. Zgjidhja e kreut të SPAK për ambasadoren ashtu siç e lexoj unë, ndoshta nuk e ka me opozitën, por mund ta ketë me qeverinë. Mund të jetë qeveria ajo
Mendoj, gjithsesi, pozita se ka forcë të ndikojë në një proces. Se ka forcë, qeveria ajo që ndoshta do të sjell në krye të provojës mosashme një të preferuarin e saj. Ju gjykoni se ka një lloj presioni në këtë proces? Ndihet një lloj presioni politik në këtë proces? Presioni, një lloj përzgjedhje, ndoshta preferencat mund të ndikojnë. Por të tre kandidatët janë prokurorë të cilët njihen, kanë hetuar shumë dosje. Do të mbetet për të parë platforma e tyre që do të japin në prokurin, në të paktën në këshillin e lartë të prokurisë, ku është ai këshill që do të votojë, janë 10 kandidatët që do të votojnë për kandidatin i cili do të jetë për 3 vite të tjera kreu i prokurisë posaçme. Duhet theksuar që është vjen në një moment që ke shumë dosje të cilat duhet të përfundojnë, pra kemi dosjet ajo e sterilizimit i cili në datën 10 dhjetor përfundon afati i kësaj dosje, dosja e sterilizimit i cili mund të përfundojë pa një janë dosjet të cilat po nuk është se kreu i prokurisë posaçme ka një ndikim te prokurorët, pasi prokurori është i zoti i dosjes së tij, por ndoshta fryma që mund të japi pa, mund ta falimentoj prokurorin të formë dosjen. Në çfarë? Duke e lënë që të mbarojnë afatet dhe mos ketë një vendim për të? Kemi drejtësia e vonuar, drejtësia e munguar, e kemi thënë disa herë, por zvaritja ka shumë arsye, por në rastin konkret këto janë disa dosje që janë zvaritur pafundësisht kur paremir mund të ishte marrë një vendim dhe më herët. Po janë ndërhyrjet politike ndoshta ato që edhe në disa më raste mund t'i kenë stepur dhe prokurorët, pavarësisht se ata kanë një super mbrojtje dhe janë pra, shumë pra, të pavarur. Pra, edhe SPAK-u si strukturë e re e drejtësisë nuk ka mundur t'i rezistojë në farë forme impaktit politik? Kam bindje që jo. Kam bindje gjithsesi fakti që si që thash dhe të për inceneratorët kemi vajtë në nivel mesatar dhe po gjitha akuzat po i ngarkohen Lefter Kokës dhe Alqi Blakot dhe të tjerë persona të rëndësishëm flasë në sfera më të larta ende nuk janë marrë në cilësinë të pandehurit ose nuk janë proceduar, tregon që nuk është se politika është aq e pa rëndësishme dhe në këtë strukturë, megjithëse ajo është ngritur për këtë qëllim. Mirë, Keti, faleminderit për gjithë informacionet dhe argumentat. Faleminderit juve.